Çështja e dytë, kur janë sigurimet haram, edhe me punu në atë kompani është haram. Nëse prodhimi i alkoholit është haram, e punëtori që punon aty çka? Nëse banka e cila jep kamat është haram, e me punu në qatë sektor çka? Çka i bjen ajo? Nëse mishi i derrit është haram, edhe është haram për ne muslimanëve. E tash me punu në thertore të derrit, çka i bjen? I bjen haram edhe punëtori me punu aty. Nëse në kazino është haram, edhe puna që bën kazino çka është? Është haram. Sepse vepri, veprat, veprimi i cili bëhet në kazino është krejt haram. Andaj edhe puna aty është haram. Dhe kështu me radhë. Pra puna nëpër kompani të sigurimit, në parim është haram. Në parim është haram. Ka met dikush aty, o hy, nuk ka gjetë vend punës tjetër, apo është udhëzu masi ka hy aty, edhe ai do të me gjetë një vend tjetër punës, respektivisht m'u munu me gjetë, m'u munu me gjetë një vend punës. Nashta gjon, ja lehton i madhi Zot. Do të m'u mundu me gjetë një vend punës halal.